Nuk ka më tjetër, tash më trofeu në duart e presidentit të Federatës të Futbollit të Kosovës, ish presidentës, tani ministrit të sportit, do të vi dal nga dal. Ky është momenti i historisë për skuadrën e Llapit. Për herë të parë trofeu në Bognijev. Për herë të parë do të jetë skuadra që do dalë në Evropë. Gjithçka në Senatë ta bën atyre. Këto emocione të futbollistëve tregojnë më së miri për arritjen e tyre dhe pritjen e gjatë për të arritur në këtë moment. Llapi kampion i Kupës së Kosovës. Në momenti, Llapi është fituese e Superkupës Kosovës Diaspor 2022. Dhe Kupa mbetet në Kozulje. Llapi është fituese e Kupës së Kosovës. Zonë topi dhe ato të kjetë koditje Kacian e ka shëruar! E Kacian me golën e dytë të dashur shikues, nuk të mani Fares të Fares e tyrë Kacian e ka kretë koditje me majtën 2-2 parador që shka aksion të prekues u prim që do të gatroj jashtë pra i dori në skjerë numri 77 shojmë se si u pozicionua nga Krojtjan kalojnë në një pozitë valore do fakultet të shënuat portierës si autogol, por pak në si bafja pasishe